It's your birthday. Happy birthday. Fest në familjen në Ardi Gjebreas, moderatori ndan momente emocionuese. Në familjen e moderatorit dhe producentit i njohur shqiptar Ardi Gjebrea, ka fest, djali i tij feston ditëlindjen. Megjithëse s'kan mundur të jenë dot të gjithë së bashku, ata janë lidhur nëpërmjet telefonit. Gjebrea ndau në llogarinë e tij në Instagram foton e bukur të familjes së bashkuar nga ekrani i telefonit, teksa i uron të birit ditëlindjen. Gëzuar ditëlindjen Jon Gjebrea, e bekuar qoftë çdo ditë e jetës tënde, shkruan moderatori. Pavarësisht faktit që janë të ndarë fizikisht, buzëqeshjet mes tyre nuk kanë munguar. Kujtojmë se më herët moderatori arriti të fitoj betejën me COVID-19. Happy birthday.